ja vidim mužni solen brat. Du kjenner se dekatër 26 e jeni? E kemi raga bi marë zëtni. Se? Na nuk kena telefon në shpi. To, gazmojt e kanë su, po s'po klasë du t'ju, ku tërë nëse vëjë marë t'ju. Po për klasë du nëse në bojë që e finë. A, sorry, sorry, orna. Ju lutëm, shurma, kam përbu të të shi, dhe të kapene, gjithë të mlare. Ku, kikëm? Në këtë repart? Po. Të lutem shumë. Reparti i kabeleve është një katë më lartë. Po ku që është tu? Tu është reparti i abazhurve. Ha! Mami! O shpiti. E këzofë shumë. Pëlqen? Sa e bukë. A është një këtë përësa. A të pëlqen shpiti, mami? Ma! U shë po përqen? Kadife, eh? Ishte kam dhe babi? Babi. Kush? Babi. Qo anë babë, vëtë mërë? Në pëndaj njës dojtë babës, nuk ishe Respect me. Vëse tërpa. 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 Tërpa.
O Pani Maria, face cura via. O Pani Maria, face cura via. Ej, brak, masz żadę. Ci te moc kryte, nie? Będem nigam honor, nie? Nie, nie, nie lokom. Ja bym papel nie, to nie moj, no, no kje rezyk, pa nie, ja. Pa nie, nie, pa gogen. Gogen i popre, me Kan dö mig dö. Åh, jag var där. Nej. Men vad är det här? Jag vet inte, vad tjock är jag? Jag vet inte, vad är det här? Åh, Marie, Maria. Fasen det går att bia. Åh, Marie, Mariana. Mumi come Tana! Ora ti lascia con voi in atto! Ma tu puoi non mi cazzi! Un mi come te! Amore! Bomba, bomba! C'è per te, Marbo! C'è per te! Un fan, Marbo! Ja, se suoi, niente, se scambi, Marbo! Un fan! Bom, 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 bom! Un fan, Marbo! Abbandati, c'è per te! Rezigo io ci è posto me, un si per te! Come c'è per te? Kot Marko që disi ishte puna, më tha gruja i fjallësht, më tha o dhe ta përshta, o dhe dhe t'i lëshend, ose s'ke që me bëha vesh, dhe t'se shpejkon. Mirë, ma për një dit, kush komandën në shpitonë? Shpiteme? Unë jam unë vetëm, komandaj vetëm. Nuk pësë kur vetëm? Ja, mërë. Kur vjen gruja, ma dhej? Komandën gruja, dhjet e mërë. Mirë, ma për një dit, për që avat shamat? Pak, për punë të enë, bro. Mi lëfajn, të në thash prit sa të lecë gazetën sporti, se kishte një artikull të bukur, ma kapi gazetën, ma shkivi të sëpë sëpë. Ka shkju gazetën? Pa sa problemë, da le blej nesër tjetën për. Mi ma përnë me ti, luti lënë ti, da, biruj ti, da, pjatër ti. Hejtërës, po që pa mi në më në në përgjësi ta, me pjata, me kuzinja, me të gjerë, me tani, i lojën. A pa s'ka ndërë, tash, që dush me test, ka pa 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 pa, 5 minuta për mi lojë. Mi ma dakord, po. Tapetin kështë e lanë. Aaaa, tapetin? Ha? Me lojo më. Që më dindi mund të mele? Kopi, e të shtrej atë tapetin në qimendo dhe, me këtes papapapapelaj, vab me brush, vab, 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 e shploj mire mirë, më dhe e vem më po, vjen kryve prej punët dhe ka për shtreje. Në ty, e? Do? Mirë, ma të akor, po, banjën, banjën kështë e lanë. Aaaa, banjën? E gjaj mora, bojën e lojën mërë, e lojën për qiftëm. Që gujtëm di, a pas ka ndërë solucione, kapit i hedha kështë i solucione, a ke bënd televizor di, kur i hedhë solucion bajës që i dole lule. Një ashtu e bajën, i hedhë për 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 solucion, me ujnë me zërë, dole lule, e ta pa i bajën, rrp, qënke. Një më takon, lukë ti, pa, piri ti, pa, pjata ti, pa, tapetin ti, pa, panjon ti, pa, për luja. Ja, kërgjë lovat vet. Yeah. Yeah.
Yeah.